Mbas intervistës të Kamala Harris në Fox News Special Report me Brad Breyer, Bill O'Reilly do të thoshti që Harris nuk është e aftë të drejtoj SBA-n. Po fitoj, do tjetë më keqë se Biden. Pse Kamala Harris zgjodhi të dilte te kanali i djathtë Fox News, kanali armikut për demokratët, tregon që demokratët në fushatën e tyre janë panik. Megjithatë, ajo u tregu e zgjuar që pranoi, sepse Trump ka më shumë vota tek meshkujt amerikan, sidomos edhe tek afrikan-amerikanët, u tregu e zgjuar me një spot reklame në mes të një ndeshje të madhe të futbollit amerikan, ku i jepej një pjesë segment kur Kamala Harris kishte thënë që shteti duhet pagoj për operacionet transgjinore në përburgje. Kjo nxjerr jashtë loje. Ndaj e vetmja mënyrë për të bërë një apel ndaj votuesve meshkuj do të ishte tek Fox News. Por mund të ishte kënga e mjelmës, kënga e fundit e Kamala Harris. Bill O'Reilly do thoshte që ajo rrezikon shumë. Natyrisht që Brett Baier, gazetari Fox News, nuk e ka forcën e Bill O'Reilly dikur apo të Hannity sot. Është një gazetar që nuk ka opinion. Megjithatë e kishte shumë pyetje e ndërpreu shpeshherë kur fliste Kamala Harris, sepse ajo dilte nga përgjigja dhe kjo dije që strategjia e saj do të ishte që të sulmonte sa më shumë Donald Trump, çka e arriti, dhe për herë të parë në një kanal si Fox News u tha që Trump është i paaftë dhe nuk ka aftësi mendore, ka probleme mendore për të qenë president. Kjo nuk është asnjëherë më parë. Intervista do të realizohet në orën 17 në orën amerikane në Pennsylvania dhe do të ishte 25 minuta. Kamala Harris ka shkuar me vonesë 15:15. Staffi i saj donte që të fliste vetëm 15-20 minuta. Breyer e çoi te 30 minuta dhe në fund është detyruar ta ndërpresë pse këshilltarët e staffit bënin me dorë mbaroi nuk donin më. E vetmja anë e mirë e intervistës do thoja që Kamala Harris kur u pyet që a do të bënte në një gjë ndryshe nga Biden, sepse dikur kishte thënë që asgjë, tha që administrata ime nuk do të jetë vazhdim i administratës Bidenit, unë kam personalitetin tim, unë përfaqësoj liderët e rinj dhe jo pleqë si që është Biden dhe Trump. Pyetja e filloj shumë mirë, Breyer, duke pyetur për sa milion nga emigrantët e paligjshme janë liruar për të kaluar në Amerikë, ajo vazhdonte që ne sa erdhëm në pushtet kërkuam të kalonim një ligj për emigracionin, por Trump nuk donte që të votojë dhe i bëri thirrje republikanëve të mos votonin. Këtu mbrahet duhet të paktën të thoshte ti drejtoi audiencën e dëgjoni, un pyes për tjetër gjë, zonja përgjigjet për tjetër gjë, nuk di asgjë se ç'do të bëj. Ajo vazhdonte të bënte propagandën e saj dhe arriti. Nuk besoj se përgjigjet i shtuan në një pikë në një vot. Por zgjuarësia është që janë votuesit republikan, të cilët ka mundësi mos dalin votojnë, janë ata që ishin për Nikki Haley dhe DeSantis, dhe aty ajo kërkon të gërmoj, dhe për para se të shkonte në intervistë, në rally, kishte marrë republikan, ish kongresmen që flistin pro saj. A do të arri të marri votet atyre, nuk e di. Pati një rritje tek platformat e basteve të cilat nxjerrin fitues zotin Trump, pas intervistës ajo rrit 4 ose 5%, por prap fitues është zoti Trump. Pati shumë ndërprerje, më le të flas, më le mos më ndërpre, atë po them. Pra, ajo ishte përsëri në skript dhe ka thënë se do të jetë në një town hall tek CNN, Trump nuk pranon të shkojë tek CNN dhe MSNBC. Ka qenë i ashpër ndaj Fox News-it, me sa duket pronarët Murdochët në rrogoz janë kundër ti, a e kupton? Dhe, a kanë rëndësi këto intervista? Ritëm kishte intervista, po ishte shumë frustuese të ndiqe këtë spektakël jotë mirë. Në Georgia kanë filluar votimet para kohë dhe në disa vendet tjera, dhe për dy ditë kanë votuar 750.000 vetë. Të dyja fushatët duan të shikojnë në qofë se janë më shumë afrikan-amerikanë, shkon nga demokratët, qofë se më shumë janë të bardë, shkon nga zati Trump. Në përgjithësi, republikanët nuk votojnë për para, votojnë ditë në votimeve. Dhe, unë e kam këtë mundësi këtu, New York mund votosh më parë, vota nuk deklarohet, por
do të doja ta thoja që për Kamala Harris nuk do të votoja kur, sepse si thot Bill O'Reilly, votimi për të është trathindaj Amerikës, trathindaj kombit. Dhe ka drejt. Gaboj gazetari e Fox News, si mbas Bill O'Reilly, po, nuk pyeti për inflacionin. Për Izraelin, për Ukrajinën. Pra, ai kishte pyetjet e shkruara që më kujtoi diku pyetjet siç bëhen në Shqipëri, dhe ajo zgjatej duke mos e lënë që të dilte të pyetjet që donte ai. Do të ishte më e zgjuar me pyetjet se çka qen dikur Bill O'Reilly me Obamën mungon kjo lloj gazetarie. Ndërkohë dje, në një takim që është bërë në Michigan, ajo që unë dua dhe më pëlqen që Zoti Trump i ka dëgjuar disa protesta të shqiptarve për mes aksesit edhe nga Bill O'Reilly, distancohu nga Grinnell kur flet për votat e shqiptarve në Michigan. Nuk e duan, sepse është sekseri Vučić dhe i Ramës. Në një takim ka thënë që do të punoj me Ramën, do të shkatrojmë Albin Kurtin dhe shqiptarët e kanë përzën. Me vete merë qeretin gjithkund ku shkon, ndërkohë që ishte aktiv edhe me lobin sërb. E kam thënë për ne shqiptarët, si republikanët, si demokratët, kanë bërë shumë. Por, e vetëmi shtetë ku ne mund të kemi forcë është Michigan, dhe uroj që ata të mos votojnë për Kamala Harris.